Kredët politik të opozitës në Kosovë dhe pasakimit me presidentin e vendit Atifeti Jahjagën kanë shprehur qëndrimet e njëjta si më parë. Kërkojnë tërheqjen e nënshkrimeve për demarkacionin dhe për siç e quajnë ata Zajednicën. Madje pas takimit ata thanë se nuk duhet thirrë seancë më sepse situata mund të përshkallëzohet. Për ta gabim është edhe dhuna e policisë në tentim për të disiplinuar aktivistët e opozitës. Visa Rymeri pas takimit ka thënë se i ka bërë të qarta kërkesat e tyre dhe se janë të palëkundur në këtë aspekt. Sot ishim bashkë me kryetarët e dy subjekteve opozitare, Aleancës dhe Nismës, në takim me Presidentin e Republikës Kosovës, në të cilin edhe njëherë i bëmë qarë kërkesat tona, që janë që marveshjet me Serbinë të arritura në Bruxelles dhe marveshja për demarkacionin me Malin e Zi, janë marveshje të cilat domosdoshmërisht duhet të hidhen poshtë dhe janë marveshje të cilat nuk do të qenë zbatim në Republikën e Kosovës, sepse të këto dy marveshje e rënojnë dhe falimentojnë edhe Republikën, po e cenojnë dhe cungojnë edhe teritorin e Republikës dhe si tila janë papranueshme për Kosovën. Ndërsa kreu i AAK-s Ramush Haradina i ka thënë se është gabim thirrja seancës, si dhe është gabim i qeverisë që përmes dhunës policore të disiplinoj opozitën. Ai vlerësoi se vendimi për të thirrur seancën është tentim për përshkallëzim të situatës. Gabim i madh me u insistu me u thirrë seanca e parlamentit, derisa nuk është marrë vendim për anulimin e marrëveshjeve, nikosisht që është një gabim shumë i madh i qeverisë, përdorimi i policisë e i prokurorisë me disiplinu opozitën. Pra, është e pa kuptim me ndërmarë një represion policor, prokurorial ndaj deputetëve të zgjedhur, e në të njëjtën kohë me insistu me u thirrë seancë. Pra, i kemi shpjeguar edhe presidentes, se një veprim i tillë ose vendimi me thirrë seancë, me insistu me mbajtë seancë, do tjetë vendim për përshkallëzim më tim gjendjes në vend. E i pari Nismas për Kosovën, Fatmir Limaj tha se për koalicionin nuk ka krizë, sepse si pastia ta bazohen vetëm në numra. Ne praktikisht i përgjigjëm tesës së institucionit e presidentit dhe munduam të paraqesim gjendin ashtu si që është, pavarësisht të koalicionin qeverisës munduat të ashtu gjithë gjë normalit, sepse këj koalicion gjithë gjë e shetë të numrat, pra da ta mendoj që s'ka krizë, për ta ka krizë vetëm nëse s'ka numra, se kuptojnë gjendin në zënë në vendin. Se dojnë se qëfarë këtë marveshje dëmshme kanë bërë për vendin, dhe kjo është e teme shqetësimi të unë paraqitur, gjithashtu do të shojmë rolin e akteve sa vërtet, se rezisht janë të interesuar për të kuptuar se rezitetin cilën gjendje nësot vendi ynë, dhe për të marrë hapa dhe zgjidhjes e krizës. Si që thanë në kolegët, kërkesat të unë e në qarta, para kusht për realizimin e këtyre kërkesave që duhet ko, është që koalicioni qeverisë mos bëjë asnjë hap për të cionuar më të tjerë situatën.